باتر تا دیگه شد شیر میوختوغه تانم دوت کسیم دیره بار اف دیره کن بیدی دا تی پرابانی کفته ده پانش من گروستیم فانه بیده شوک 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 شیر می دیره بار بولی اولین Si zgjo, më së mërzit. Goma më shpërthi rrugës, për fatë më ndalë një një... Paulin, së përshar sen, pa... O, shpirë dhe tjetë ftof, a? Po, shpirë, është ftof, po e nëzeni. Veq, a kemi e qka me festu. Qka ke shtu? A ki ti qka me festu, Gerardo, a po? A din qka është kjo? Kjo është ajo dreq gozhde që ma shpërtheu rrotën. A din që ka bëni njeri normal me rrotë shprime? Del, e hap bagajin edhe nëzje rezervën, me kush që ajo është e frybe, me kush që gruz vet ju ka kujtu me qute mjeshtri rezervën. Po, po dhe gruz, po gjithë mon gruja duhet me u kujdes për krejt. Fundi, fundi ti është dosh me qute mjeshtri. Zemë, jemi pas marrëvesh që... Jemi pas marrëvesh shumë i runi rigatë shtisti... Kjo është të nëndimu edhe ma të janë kosh! Unë sa nkohem kur! Pozvijemi, na pozvijemi, këtë unë gëtë, jera rova se nasë... Nuk jemi e të uzonë, shpirit, ti e të më akuzu që s'ta kam drejt që ty rezervën. Mu rezervën? Edhe shumirë kam tonë, atë rezervë duhet me qute njështë. Gada, gada, vish pak. Punën e rezervës tonë, po e lonë pak anash. Oshtë të një problem tjetër, kriku. Qfar kriku? Po të qfar kriku. A dina i sani që e qonë kerin për pjetë. A të duhet sen me që keri vërpjejt shpirta? Pse ki krat ka shtë fort? Me të përqafu ty marrë pa... Qysh kallove në takim me presidentin? Për një me zemër, ku e ke lonë krikun? Ja kam dha nanës. Nanës? Po. Nanës tonë? Po, nanës teme ja kam huazu. Am lejot me ditë pse? I duhej, Gerardo? Po, dhe i duhej, aso i duhej, e unë rëtë thomës. Unë shkojnë takimin ma transishëm tjetës teme në takim me presidentin, edhe... Edhe qka? Edhe më delë kjo dreq gosht dhe që i shullë aty të më pritë. Që që është zotit, jo rrugës të shku për të u këthy. Edhe që si mbeta, midis rrugës pa krik, pa rotë rezervë. Po dhe po, po e disha që delë ty dikush me të ndihmu si zakonisht. Ani, a ke bile bukur? A ke seksi? Thashtë se ish mashku. Kur gjë nuk the? Se la duhet gjithmonë diku me dalë në i femën, ha? A thu pse? Ides ke sa më bë nërvëz fakti, kërë me ndesh se nona jote për shëtidit poshtë në altë, me krik të jemi më pakur fargajlësh, dhe i sa mu më dësht me prit me orë të tana. Ose te pra, Gerard. 45 minuta, fix 45 minuta. A di shka njështë a me bo? Dola me njësë rrugë, Po isha me kras i mulli ere, me pa mës dikush, mërë në këtë vendin tona kam betë farfije, pa mirësie. Për fatë, më ndalë njoni një farë, Roberto Miranda. Keftova... Niva. Dilën, bërë? Bërë. Masë i të hanën këthejme. Unë të pakëtën, Mendova që edhe ti do më këthy, me ndërprej pushimin e më këthy, po... Pra, presidentit pas ka e mundi, qka? Nuk ka e mundi. Kullmi karierës të ndë shpirtë. Së kësha me thonë që është kullmi. Edhe pse më i riu prej të aty në aty që i pranë. A po, a do me thonë bas disa vjetëve, kur ti të bëhesh ministri drejtësisë, atëherë ka me qenë kullmi, a po? Ti të varet prej meje. Të ke fundit unë halas këmë pranu. Po, ke pranu, ke pranu. Ash prezidentit se më duhet me mendu pak se duhet me u konsultu. Po, presidentit. Ti kështu i ke thonë presidentit. Presidenti dhe? I thashtë të më vim pa kohë me mendu.
Pse po rrëngë? Pse po rrëngë, Rado? Ha? I thash presidentin se më vynë kohë me mendu. Ti ke vendos, e din edhe vetë shumë mirë që ke vendos. Gjithë të vjetë ke punu për atë qëllim, se tash duhet të u pase? Se pikës pari ti duesh me më thonë po. Aha. Po. Së është kja jo poja që më duhet. Falj, që tërpo nuk kam. Kom dhjo nga dhe tjera. Zemër, me bo me pranum, duhet me ditë se kome pasë në pështetjen tënde, se s'ke me undje, nëse ndihesh e lanë pas dore, kjo kish me... Kjo kish me të thy, po, kjo kish me të thy se do duhesh e mandej prap me u kujdes për mu. Qa po më akuzon pëse për kujdesen për tyja? Pas mirë, po më avon. Do me thonë kështu i paske thonë presidentit, ha? Që gruja jote kishme pas probleme me këtë pas. Aj, nuk din gjohë, kërkush në qeverin e res, din gjohë për ty. Ka njerës që e din, Gerardo. Ky komisioni ku t'ka një mënum, a ndihetan veç rastet që kanë përfundu me vdekje? Oshtë i caktu mbi hetu rastet që kanë përfundu me vdekje ose që supozohen si çdukun. Pra veç rastet ma të rënda. Po si me thonë veç ato që janë të pandreqshme? Të pandreqshme? Në qefë s'kisha me folë me ty për... Jo, jo, Gerardo, asun nuk kam qefë me i folë këto punë. Po do t'na duhet me i folë, po ti edhe unë, sot këtu. Një kalofsha mujtë e tanë të indigjuhë, dëshmitartë, e familjartë të mbjetumët. Ti s'kishe me pas qefë që unë kur t'vinë shpi me imbajtë anë vete. Qka nëse... O, shpirt, ide nuk e sa shumë halapën dhemë. Po... Kjo është ajo poja që më duhet, zemë. Po, shpirt, Dizjo, premton që kemi zbulu krejtë. Krejtë? Kemi zbulu krejtë ata kriminelë. Krejtë, do qkojmë ma që t'ljarë sa jemi t'lejum. T'lejum? T'kufizum. Duhet t'a pranojmë zemër se jemi t'kufizum. Po mre në aty në kufizimeve mund t'bojmë atë shumë. Dhe ti publikojmë dhonat në një raport zyrtar. Gjdo gjodat përcaktohet me një objektivitet në atë njërë që kërkush në këtë ven mos me ndodhë, të fare ekscesës që... Mirë, veç pak. Ti indigjon deklaratat e familjarve të viktimave. Po. I denoncon krimet. Krej. E qka ndodhë me kriminelt? Kjo është mandej punë drejtësis. Drejtësis? Po dhe ne sigurem nga një kopje dëshmive, e dërgojmë gjyqeve, mandej drejtësia. Cila drejtësi? Cila drejtësi, Gerardo? Ha? A e ki fjallën për këtë drejtësin tonë këtu? Kjo drejtësi që nuk intervenoj asë njëherë në 17 vjetë diktatur me pështu një jetë vetë, apo? Për këtë drejtësi po fletë? Ha, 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 Gerardo, drejtësia tëtë. Gerardo, këshyrëm. Ti tash ma i ke thonë presidentit se pranon postin, apo? Kalzon drejt, Gerardo, mos janë i spunën në komision me një rënë. Zdo isha me të lëndu. Pra i pas ke thonë presidentit se pranon postin, apo? Kalzon drejt. Po, i kom thamë prezidentit se pranaj postin. Pa më pyt mu. Pa të pyt ti! Thank you.
Do të lutem keni. Çmi keni futë edhe të mbar. Po pse? Po me ardh dikush në të cilin mësume të shkasi. Me ardh dikush në këtë kohë, mes natën e qenë mikë. Jo dikur prej aty në qenë. Unoni, unoni, unoni. Po gami, o. Unë me ndoha po festoni, endës keni fjetë. A jeni për një pije? Jo, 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 gabimi im, pa një pa shpejt. Jo, jo, një konjak. Jo, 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 jo. Një konjak shpejt e shpejt. O, zatë të të një grim. E djenë në kushbini do t'i provoni koktejt e famshme t'grua. Ha, ha, koktejt! Këto të se ka mund si të flasin me zoh pak ma tullë, se gruja është pak e shqetsume. Po, natyrisht, me, o, gabimi im, unë vetëm më ndoha, pa një pa shpejt. Me siguri po pyetini, pse kjo vizit tash në këtë kohë, ha? Isha ka këthejmë të vile ime, po dhe që shë radio në betur, ishin lajmet. Pa prit ma su përmende e më juaj. Ish lista të nume pre presidentit për komisionin e tuës. Lajme? Hmm? U përmende Gerardo Escobar. U mu duke kemi një njohur, për nuk disha ka qysh tek. Sa po afrat është, bija mu kujtu se ju i një aj. Nuk hmm? Dasht me qip lajme. Ja, i mandej mu kujtu se rotën tuj rezerve, keni harru bagajën e veturës time, ha? Nesër duhet me harru. Falni, falni, doktor. Më bjen keq, po. Ulloni, ulloni, doktor. Falni. Pra, vërtet është se... A do në me ditë vërtetën? Në zi po presë. Thash me vete, thash, ky njeri po bënd diqka për nderin e kombi tonë. Që ky popull më në fund të jepë fund për qamjes o rejtis. Mandej me ndohë, thash, po kjo është fundjava më ramë që do t'jemi pa brenga për kushtë disa kohë. Do t'ju duhet me ra poshtë në altë, për tanë këtë vend tonin, me të gju mija, mija rëfimet njerëzve, mos më thoni se nuk është ashtë. Ja, është masë e vërtet. Ande me ndohë, thash, unë mund videte ju, që ndimoj, të vakte rezervën, që të mos duhni nesër me më kërku mu, me taksi, apo ku ta di unë. Në një ullëmi, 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 Po flasë për i loqë zemrës. Ky komision kam në ndihmu me mbyllë njanin për i kapitove më të nënsishëm të historisë. Hmm? Që ku jam? Se ne gjithë duhet mi ndihmu. Ai mundet me që e një ndihme vogërë që kjo puna rotës, po prapë se prapë është ndihmë. Është masë e vërtet, doktor, po nesër mjesë kishme qenë në regullë. Nesër mjesë, of, më falni. Edhe që abishit me uafru dhe e të vetura nuk keni rotë rezervë. Ja, më ndaj më mendova që mund t'ju ofro me mëndru nesër bashkë, me krikun tim. Po që për ajë kriku ju e, a gjetë? Gruja kështë do ndonës vetë. Ndonës? Ha, kriku! E dini si jo në gradë, doktor. E di shumë mirë. O, zotë. Misteri fundit! Ta në zonat e Pashkelu në kemi me eksploru, po prëpë këm në mbet një shpirti pa parashikushëm i femnës. Zotë. A di një qka thot një që? Shpirtin femnor, kur zdo të mundemi me zotë në të tanin? A, zotë, zotë. Një që? Kam duke së është një që. Po që një bindu në edhe një që kishë me thanë, po të njëjtën si kur të kishë mbet vetën rrugë, pa krikë! Edhe pa rotë në zemë! Më falë në falë në zemë! Ullëni, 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 se... Desha... Pra, po pa të vjallë, në? A, ju vetëm pak një grinë, sa më falë në zemë! Nesë në mëgjes, fillojmë punë, po du m'ju bo barë, doktor. O, zotë, me shumë andi undim mëjtjerve. Me profesion jam mjek. Besë ju kam thamë. Po, po. Vetëm os me ndonë si undim mëj vetëm njerëzët mëjës një. Ta dini kuj, ta dishit kuj një fut, do ta kishit shtyp grazin dherim pun. Me të dyja kaur. Në fakt është ndere. Edhe nëse doni me ditë vërtetën kjo është arsyja pëse ka marrë. Mi uru, mi thanë se ju i nejë që i duhet këti vendi. Falemderit. Me zbarë për tete një herë i mje. Falemderit. Ulleni, ulleni. Ulleni, ulleni. Vendit ton i duhet drejtësia, doktor. Po, nëse mund me zbarë pak të një pjesë të vërtetës, këtë shpeqenë... Ma murë të janë në pregojës.
Edhe nëse nuk i nxjerrim ata njerëz para gjyqit, edhe nëse i mbulon ajo amnesti që ja kanë dhënë vetit, paktën emrat do t'ju publikohen. Jo, jo. Emrat duhet të mbetet sekret. S'po kuptoj. Komisionit nuk i lejohet me i publikuar emrat e autorëve të krimeve. Falni zotë, s'ka bar, por nuk pajtohem me ju. Këtë vend një ditë gjithçka duhet më mos bar. Fëmijët e ty në nipat e ty në do t'i pyesin, janë vërtet ato për çka ju akuzojnë? Dhe atyre u duhet me rrejt dhe thonë, jo, janë shpifje, konspiracione, asëllej palavrat, por të vërtetën dhe ta kënë qëkru me në balë. Dhe fëmijet e ty në vetë, fëmijet e ty në do të ndjejnë neveri për ta, neveri, për buzja, dhe të nuk është njësoj si me i futë në burë, po prapë, o zotë, unë jëmë për me i vratë, të tonë, po shëse. Dr. Tonë, mja jëmë vjekesh, po së mu pajdu me ju. Se? Si mas medjes teme. Dënimi me vdekje kur nuk e ka zgjidhur asnjë prej... Pane, zotë Eskobar, këtë vend, njëherë për gjithmonë, gjithçka duhet me uzbarë, ka njerëz që s'meritojnë me jetu. Ata janë si gjelloj... Mafije? Me bashkë mafije. Bashkë mafije. E mbulojnë një shoqin, nuk japin emna. O, zotë, desha me darë të kjo, se nuk keni mi pasë edhe që dehtë, të dinë. Po, edhe që fështiri jo, doktor. Prezidenti më ka tha... Kjerët në betër vetëm e stesha. A në dërysh. Prezidenti ka thonë. Ka njerës që janë të gatshëm me dëshmu. Nëse u garantohet mirë besimi plot. Sa po njerës i të nisin me folë. Sa po të nisin murfy. Emrat dhe të rjedhin... Uj. Kësha pas jeme qenë ka që optimist sa ju, por... Drujse dhe gjana kur s'kemi me mësu. Jemi të kufizum. Po mrena atyne kufizimeve... Muj me shpesu për një farë sankcioni moral të pakte, na, mas i prej gjyqit s'muj me prej drejtësi... Ha! Darë zote i bofë si tonë ju, por... Shumë bonë. Duhet me shku. Pra, nesën mjesë t'ilajnë punë, ha? Se s'po rrini, doktor? Ku? Më s'po që i kënë t'u ju prita, ha? Ju, nuk kam as kënë, por... Atër mas jeni vetëm... Ha! Nuk jam vetëm, jo, gruja dhe fëmijët... Ka shku të vjerë rritë, po në jetu të mflyturimeve. Edhe i kam disa pacienta... Ja, në plashë s'keni pacienta, doktor, unë në një. Plashë! Në fakt, më përqenë t'jem vetëm dë njerë. Më nxezë, dalë, së disvalet, dhe gjojë muzikën time. A fundja unë erda me ndihmu, jo me pengu. Ja, doktor, do të rrini, as du mi unë dibile, edhe Paulina do të këdojë. Do të asheni qëfar më nxezi që shishën do të nxezi. Ah! Ja u binda! Arzot! Më nxezi! Vine ti me mduket, as djath nuk ka, besoni. E që djath kemi këtu. Doktor, kur ishte qështja të komisioni, ju thash, komisionit nuk i lejohet me i identifiku autor të krimë. E di, rastin to, është. Thank you.
Doktor Miranda, apo? E kam pas një shoqe në studime me mbiemën Miranda. Ana Maria Miranda. Ka pas qenë shumë e zgjut. A mos keni lidhje me këto Miranda të San Estebanit? Hiç nuk e di ku është ma kjo Ana Maria. Por, sigurisht i ka përfundu studimet e është ba mjeke bashkë si ju. Unë s'diplomova kur, doktor Miranda? Kur nuk shkova fort largë me studimet? Ta shloj ma mundin e me gjithë pse nuk kam diplomu. Jam ase e bindun se nuk ju duhet fort me e lodhë trunin për me gjithë pse. Fati kisha Gerardon. Gerardon ka... Jo, mos tem ka prit, po tem se m'ka dasht. Prandaj nuk mu desht ma kur me u këthy në universitet. Kam pas fat, po e di, kam pas shumë fat se ndjesha një far loj... Jo, fobi nuk është fjalla ma e sakt, po një loj në drojtje për mjekësis. Si shafur të bindun për profesionin që kësha zgjedh. Po, jeta s'ka përfundu dheri sa t'jetë krya, po, doktor? Pra ndaj jam t'u mendu, a thumër e kishme qenë ideje e mirë me kërku me u këthy prapë në universitet. A din me u registru prapë. Ha? S'po fleta? Samir, krejcionë. Nejse se u habita të folj me ju, e pnejmë duhet me u apërgatit mëngjesin, apo? Një mëngjes të shishëm. Jo. Nuk kam harru, doktor Miranda. Ju pëlqen sendviqi me përshut. Apo? Sendviq me përshut e majonez. Majonez nuk po. Ama përshut po. Edhe Gerardo si pëlqen shumë përshuta. E për majonezën të më falj. Qysh? Doktor, shpesoj që nuk ma zini fort për të madhe që situata jo në momentalisht duhet mbetet monolog. Kene me pas rast në folje dhe u doktor tjeni i bindun. Si thonit në t'gjojmë pak muzikë. Dhe në t'gjojmë Shubertin. Këtë CD, doktor, e gjeta mbeturën e juj.
dini se ako kam pa ndi zupit kvartet. Sa er është në radio e fik. Një nat ishim stumë të do njerës transishëm edhe Zoja e shpis në elshoj Shubertin. E unë isa me u hamend me fik, a me ik. Po trupi vendosi për mu se merd me vjell. E Gerardo më prunë në shpe. Sa e shkoj diku lutem, të mos e qëshon Shubertin. E që vdiqme, apo? Si do mos kure mendoj se ka qenë bileve sot e kësaj tute, ashtë kompozitori maj preferun për mu. E ka një ndjesi shumë fisnikeve të piklushme për jetën. Edhe ju pata betu vetës, se do të vi dita kur do të arin gjallë. Si me thonë, do të nëzjerë për i vorrit e do të ndigjoj bashkë me ju. Sa shumë gjana do të ndryshojnë të ashtetutje, a? E veç kur e mendoj se kam qenë të e flak, krit koleksionin e Shubertit. Qfar idiotizmi. Shpirt, a sa është kuartet i bregullushëm? Tash do të mundem e ndigju prap Shubertin. Bile edhe me shku në koncert si dikur. Hej, doktor, a dini që Shuberti ka pas qenë homoseksual? Ha? Sigurisht e dini ju vete përsërishit këtë fakt cerë që e lëshojshit pjesën vdekja dhe vasha. A është kjo i njëti, atë të treja, po e bdini shumë nga një fritë? Gerardo, ajo është... Kush? Doktori. Cili doktor? Doktori që e ndigjan të Shubertin. Doktori që e ndigjan të Shubertin. Ti jam patë thonë se i ke pas... Po, që ta të diti kam pas kjo të lidhë, po me një kam ujtë, po janë një zonin. Falni, doktor. Gerardo, këtë, më se prekë. Ti je smut. Së jam e smut. E smut je! E smut jam! Mirë e smut jam! Po mojve që jene dhe smut edhe prap me dalu një zonë. Të ke fundit, kërë humbim një shqi, se kompenzoj shqi sa tjera. Bojnë, atë më preta, apo jo, doktor Miranda. Kujtës, a do për një zoni së shkutë? Zoni ti është, Gerardo. Po kjo së shkutë? Me një erë një ota sa në hyun një mëronë, mënyra si fletë, si qesh, shpreje që i përdorë. Ajo është. Kjo së shkutë farë dëshkutë? Ndoshtë është prej ca grima, po mu mjafton. Gjatë gjithë të në vjetëve s'ka orë që se ndigjoj këtë zo afer me. Krejt afer veshit. Këtë zotë përzime pështymë. Jepi se kurva i duran, e duran! Sa u një e patre vole? Jo. Sa ta kesh drejtu me ka unë, s'ka kur far dialogu? Në kundra zi shpit, më së mbaj drejtu me ka ti dialogu kryot me njëherë. Paulin, a din që kje që po bën ka me pas pasoja tranda? Tranda, a? Të pandreshme. Po mujnë me qenë të pandreshme! Doktor, më falni po gruja i... Mos ga bo, mi kërku falje këti mute! Mos ga bo. Ulla të revolje, Paulin. Jo. Ulla të revolje dhe zgjede... Jo. Atër pa e zgjidhon. Mos gjuj, Oli! Mos gjuj! Mos bën kështu! Mos bën ashtu! Deri kur do në më tregu që ka me bëjt, që ka mos me bëjt, Gerardo, a? Ja ke bëjt ti njeri u fajn vetëm i cilit është e vetëm ja gjahë për cilin këtë njeri mu i me akuzu para gjyqit. Para gjyqit? Paulin, mos si që shtu në Paulin? Ej, Gerardo, shpirë, këtë gjahë. Shko, peshur, Shko veshu edhe dirë prite automekaniku njash se a i kjenë tash. Automekaniku? Po, më njës, kur dola me mshe e veturën këti pa mirë si tëndë, i telefonova automekaniku të vetash se nga duhet, shtu që dirë prite. Paulin, hajtë të pravojmë, bojmë i pak më të arsyshëm, ha? Hajtë bojmë i pak më të arsyshëm. Ti bërë me arsyshëm, shpirë, se ty s'kam bërë gjo. M'kam bërë gjo, kuptohë që m'kam bërë, po s'jemi të bërë këtu najkarë për nashmirë, merë i këtu drejshë e mërë, edhe në qoftë kaj njeri për cilin ti thunë se është, edhe pse së është, dhe s'ka është ty, pse me qenë. Pa e që po e zonë se është, qëfar drejtë e kjetë ti zemër me e lidhë kështu. Me ndoj pasoja të Paulinë. Gerardo, Gerardo, ti jashtë për i te automekanikë, ti jashtë. Shko. Paul
Altina, ke mendu se mu i me shku me lajmru në polici? Dyshoj. Shumë dyshoj që kemi shku në polici. Mandej ti edin shumë mirë që bani futi policia hund këtu, unë këti ja lidoj balin me njëherë. Këte besoj edin. Edhe mandej, e fusë revolën goj, edhe të rjeqë konzë. Paulin, mas Paulin. Nuk për të një se e mas, si është e mundë në gjithë, ti me folë kështu? Tregoj burri tim, doktor Miranda, qka keni ba me mu që e mba ka që qmendun? Ha? Faj! Qka keni në në bo? Qka keni në në bo? Jo, unë, Gerardo, ti edhe unë bashkë. Kemi mja ba gjyqin këti doktori. Apo ta mermendja që këtë punë ka me kryaj komisioni ytë i famshëm. Jo, ti edhe unë. Sot, këtu. Pa të shu doktor Ajdin e ka u patanis. Te prind e mi, jo, te prind e mi nuk më isha me shku se kam pas qenë për kras shumë të fort të diktaturës në atë kohë dhe i pa të mprish mardhanjet krejt mes nesh. Nanën të eme shisha rralë për malë. Doktor. Se që ndishme, doktor Miranda, unë me ua tregu juve krejt të gjana si ti shifar prifti? Kur ka gjana që as Gerardës nuk e kam tregu? As motrës teme? Nanës i të sehec jo. Nana kish mu të ranu me ditë që ka kam krejt në këtë kry. Po juve po. Juve munde me ju tregu. Munde me ju tregu sakt si që ka ndjej. Ose ma minë me thanë që ka patani në atëm kur patet lëshu. Atë natë, doktor, nuk besoj që duhet mjo përshru i gjendjen ti me atë natë se ju vet ma bat një kontrol të detajum para se me mëllëshu. Sa rahat jemi këtu, a? Si dy pleq të ullum bashk. Qysh? A je unda? A vëdo në hangër diqka, a? Durim veç pak. Veç pak durim dhe risat vjen Gerardo. Qysh? A je und? Apo do në me hangër diqka? Ta shtjab diqka të fort, ta shtjab diqka të fort e të rashi këna harru të je und. Ti zdi në gjo për Gerardo, në po? Po mendoj kur s'ke di gjo se unë kur s'ja pa ta përmen emnin. Ata kolekte tu, ata më pëtëshen. Vogljushe, kush qenë, falj Vogljushe! Po unë kur se pa ta përmen, Gerardon. Asë njerë. Qysh këthejen gjana, ta? Ta kësha përmen Gerardon atëherë, a i s'kish me pas vendin këtë komision jetimi sot. Bile ndo një avokat tjetër kish me qenë të ba jetime rrëfti. Po nëjse se po dalë për temës. Natën që më të shutë, doktor Miranda, nisa me shkute Gerardo në shpe. Edhe kur më rriva të shpia, të rëkit shanderë pa nalë heqë, bashkë si u mëramë. Edhe ma më fundë, Gerardo ma qeli dherën.
Gjysëm ish veshën. Fjok t'i kishtë shprishuna. Shpif, a ndre shroba? Doktor. Paulin, ullu atu edhe në digjom mirë, shka po të thamë. Doj që të digjoj asë kamë. Paulin, ullu atu! Ti e din që unë e kum kalu një pjesë të mirë tjetës të mbrojt ligjin. Edhe nëse diçka më ka iritu lidhëm me regjimin e vjetër... Firish, ku ju fashin... Mos të frej! Nëse diçka më ka iritu lidhëm me ta, ka qenë faktin që të akuzumve së të kanë varë rastas në mbrojt. Pra dhe më pasbat gjenocide ditë për ditë kë njeri ka drejt në mbrojt. Mirë dhe, unë nuk e kam dërmend me ja mohuat drejt. Unë të pita ty në njërë që zhitë qka të fillojnë procedur të regullë zyrtare. Hajde. Zhidhja gojën. Zhidhja gojën. O, Zot. Vështë ta dini, doktor Miranda, se gjithë shka që do të disnit do t'inqizohet këtu. Uj, hojdy, Gerardo. Ska gjo ma t'mirë se uj i fresk ta, shumë a mirë se me pi shurën të ndër. Eskobar, kjo është e pa falshme. Sa t'jem gjallë, s'ka mua falë kur. Veç pak. Jemi të tema e faljes. Si pas mendimit doktor Mirandës, kjo është e pa falshme. Aj sa t'je gjallë, nuk kam ja falë kur dikuj që e ka lidhë për disa orë, edhe e kam bajt pa i van drejt me folë për disa orë. Diçka tjetër, doktor Miranda? Zoj nuk fyën jo. Kur njetë nuk ju kam pa. Veç mujmë ju tha një gjë. Jeni e smutë. Shizofrene! E ju zëtë, Eskobar, ju nuk jeni e smutë. Ju jeni avokat. Mbrojtë si drejtave të njeri jutë. I përsekutun prej regjimit vjetër bashkë si unë. Me ju puna që ndronë pak më ndryshe. Ju jeni përgjes për këta që për bëni. Duhet të më njëroni më njërë, zdo minut që i kalon, ju bëm pash... Hej! Uj, po i kërcno është i këtu? U kërcnove, u kërcnove, veç të asë qarojmë i gja, doktor Miranda. Koha e kërcnimeve ka kalu. A që jashtë ndoshta dera që ti endi japin urdhna, po këtu njëherë për njëherë, unë e kam komandën, a është të qartë? Vazhdo. Kam nevoj më shku në WC. Shurë në mutën. Zatë Paulin! Gerardo, doktori është imsu me këtë lojgjue. Falë të pare në dytën, të madhe në dvoglën, cilën? Ato në kam. Zgjidhja kamët. Prit se e qaj unë. Po se si, unë për e qaj? Po, unë e qaj. Paulin, Gerardo, nuk do tjetë hera e parë që doktori do të nëzirë haljetin e ti para me. Duhet me folë me ty, Paulin. U shpët ndalën? Sym, sy. Jo, shpirt s'ka lidhje, doktori gjithmonë diskuton të gjithë që kam pranin time. Qu, jash! Mas ma pëshur të pihon, jash! Qëka e kënë dërmen me babë e këto marina? Tha shumir, me nëzirë gjyke. Me nëzirë gjyke, qëka do me thonë kjo? Nas jemi si ata. Me u hakmarë, kësi sojnë nuk është... Nuk është hakmarje, Gerardo. Una ti po ja do akrit garancite mund që me qaj mu kurs në ka dhonë. Po, e mande e kënë dërmen me... Paulin, bot para lejmi vajtë nëse e kënë dërmen me vra, do duesh mu më vra mas pari. Gerardo, nuk e kam dërmen me vra. As ti nuk e kam dërmen me vra, po ti si zakonisht ti nuk beson. Ato pse, atë shka e këndër me me bo? Shka e këndër me me bo? Pse, para 10 vjetë është dikush? Dikush qka? Ha? Qka më kam bo ata mu, Gerardo? Thuje. Kur ti se ke thonë asë njerë, si me thonë unë? Thuje, Gerardo. Qka më kam bo ata mu? Unë nuk i di, veç ato pak gjana natën e parë që mi pati të regu. Thuje, Gerardo. Thuma.
Qka më kanë bëhë ata mu? T'kanë torturu! M'kanë torturu. Mirë. Tjetër? Tjetër, qka m'kanë bëhë? Tjetër, qka m'kanë bëhë? Kanë dhunu! Sa herë? Masë një herë! Sa herë? Nuk i kom nëmru, pa të thamë. Së është e vërtet. I kom nëmru e di sa herë. Edhe atë natë kur pata artë të ti dhe... Pata njës me t'kallë gjurë që ka mu pate premtu se do t'u bashkë kur t'i nëzesha. Pate thonë, mi ditë shpirë do t'i nëzirë para gjyqit këta dera. Edhe do t'kesh mundësi me e pa aftyrën e se cilit dhe risajnë dizhojnë akuzën t'ande. E ta shtregom shpirë të kush shkoj unë, ha? Kush duhet t'a ndizhoj akuzën time kundër këti doktore Gerardo? Kush komisioni e të? Paulin, ti apo dëndë që këta njerët me u këtim pushtet? A është kjo ajo që pojtër? Se në daqë këte keme e gjithë. Lirojen njerin Paulin kërkoj falje për gabimin e bame dhe dhere qkoj. Kom bisedu me te, politikisht nduket së është njeri që muj me i zonë bes. O, Zotë Gerardo, o shpirë, ti bjenë në se cilën gratë këtë mund shme. Gerardo, ndigjom shpirë. Po të betohem që këtë gjyqë privat nuk ka me dëmdu ty e as komisionin tante. A me ndonë se kisha me janë leju vetës me cënu komisionin, me të pengu ty me zbulu ku janë të burgosunit, qysh janë varros, qysh janë ekzekutu. Komisioni mire dhe shme të vdekunit, apo? Me ata që s'munden me folj ma. E unë muj me folj. Muj me folj. Ka vjetë që s'kam baza, se kam shqiptu asë dhe një rokjet vet me krita saj që e menoj. Ka vjetë që jetoj me të merën tim. Po unë s'ja me vdeku në drejt që e martë. Edhe muj me folj. Kështu që për hirë të zotit, po të lusë, lejom ta bajtime. E ti vazhdo me komisionin edhe besom që kur gjo për i krit kësaj nuk kam e dalë në shesh. Edhe në qoftë ashtu, si po thumë, duhet me dhënë dërheqje sa ma shpejt ashtë ma mirë prej ati komisioni. Se? Për shkak drus ta në trend, apo? E cila një herke e trend se nuk folke, ta shkot ranup se po munot me folja, apo? As. Paulin, Paulin, mos, Paulin! Hej! Kur? Apo të një ikë para koja? A s'po të pëlqenë ikë pritja jona? A tje jashtë, nuk i mu knaqë si kur këtu me mu zemër. Këtu i që t'ka marrë malë? Këtu i që t'ka marrë malë? Këtu i që t'ka marrë malë? Të pak të në këte ma thuj. Ah! Nuk është vetë zani ti që pëm kujtohet, po dhe i kura, edhe era. Gerardo, po janë jo eran. O, zatë. Digjo shpirtë. Ta zonë që më ri. Pa fije dyshimi, me dëshmu që kjo doktori është fajtor. A kishe me më përku prap me liru? Po! O, zot. Mirë, po ta propozoj një kompromis. Kompromis? Kompromis, marveshje, negociat, thuj që shdush. Gjithë shkanë këtë vendin tonë bëhat me konsensus, apo? Asa është kjo thelbi tranzicionit. Na japin demokracin, po na e mbajnë në kontrol ekonomin edhe forcat e armatosuna. Komisioni po, komisioni mundet me jetu krimet, po kërkush nuk dënohet. Mundesh me thonë, krejtë qka dënë, për diri sa nuk i thu, tana që ti dënë zemra. Shpirit, dizom, që ta shohë është ti se unë nuk jam e papërgjeqme, ose emocionale, ose esmut, po ta propozoj një kompromis. Dizom, shpirit. Ti dënë që kjo doktori klirohet pa lëndime trupore, apo? E unë du
A do me di qka do unë? Jam shumë interesu me di qka do në ti! Kër janë i vazonin, Rom, i pari mendim që më shkojnë kry, që isha pas bru gjatë gjithë këtune vjetve, është me u abo atyune sistematikisht, minut për minut, instrument për instrument, krejt qka më kam bëha ta unë. E sidomos këti doktorit, sa ta tjertë ata, ata kanë qenë vulgare, brutal, po ky folte për shkencë. E lëshante Shubertin, ma dje citante edhe Nietzschen. Sot, unut me rëj shapi vetës, tu po asa shumë urejtje kisha mrena. Nietzschen? Po veç kështu ja dilësha me flajtë natën. Veç kështu më isha marrë me ty në për ato pritje të gjata, anipse asni herë nuk nalësha me mendu. A thu, mos ndoshta ndo njani pi të pranishmëve, është njani pi të në. E para meno isha që shpja është ti krytin ku fatë pëllot me mutë. Ose korrenti. Sarqi që ishën dashni edhe e nisha orgazmin të uafru, vet ideja e korrenti që pëma përqojnë në për trup mi kujton të ata dhe edhe mande i bajisha si jam knaqë. Që tit mos e dishe qka po menoje dhe të mos menojshe që është vajit. Pra ndaj kur janë i vazoni në rënë, minuva se e vetëmja që po e du, është me patë përdhunu. Me patë që diku shpeqen. Paulin. Bile njerët vetëmi dhe ta shedha. Paulin! Po, masi unë nuk me dhunu, po mendoj se këtë dënim, du është me adhën ti. Paulin. Po. Po jo shpit, ati qysh, ma ndej mendova edhe prap edhe në të fundim që fundit kjo puna e dhunimit mundet me qenë rande dhe për ty se edhe ty të vyni farë loj entuziasmi për me... Paulin! Ma ndej mendova thash, Gerardo, a mundet me përtor një fshis? Po, një besht fshise. Ha? Jo, nuk është kja jo që përdu. A din që farë përfundimi kam ardhë, a din që ka përdu ta mamë. Du që aj ta pranoj, du që aj t'ullet para kamerës edhe të më rëfej sakt si që ka bo. Jo vish me mu, po me krejt. Me emna, me data, me krejt holsinat. Mandej do t'a detyrojmë ta nënshkruj me dorët vetën edhe unë do t'a ruj një kopje deklaratës ti për gjithmonë. Që ka përdu. Aj e pranojnë e ti mandej edhe me shku? Kur gjo ma shumë të kërkom për i ti? Kur gjo. Shpik në t'i gjo. Me deklaratin e doktor Mirandës në dorë, ti endi mund dëshme mbetë në komision. E a is, kishme guzume në i tërkunjeve ata banditat e vetë me nabaj gjo. Se kishme dit që nëse diqka të ndodhë ty ose mu, nesër mën deklarata e ti kishme qenë në grejt me ljetë. Ti gjo, zemë. Diqka duhet me bo. Duhet me tutë. Duhet me ashti ethet në bankë. Duhet me thonë që e kam dërmend me vra, edhe vetë mi jam mënyrë për me mnallë, mos me vra është nëse aj pranon gjithë qka. Paulin, është... Shpirt, unë jam shumë e bindun që ti ke me pasë shumë letë me e bindi. Unë duhet me binda? Isha me thonë që shumë ma letë edhe ma kanë qëmë, fisa me pasë me dhunu. Paulin, është vishë një problemi vogël këto. Qka nësë aj s'ka qka me pranu? Thuj që nëse nuk pranon e vraj. Jësë po kuptën, qëka nëse aj është i pafajshëm? Gerardo, unë nuk jam përmbut askund. Kam kod pres me mujtonë, veri sa ta ketë pranu. Paulin, ti sjetëm dhe gjurë, qëka nëse aj është i pafajshëm? Gerardo, i pafajshëm! Nëse është i pafajshëm, pas ka hongër dreqë. Thank you.
doktor, mendoj se duhet hani pakës. Roberto. Emrin e kam Roberto. Ti lutëm trajtoni me të njëjtën afërsi sikur sa më herët. Ma me qef dhe të las me ju, si ku të ishin do një klient i imi, doktor. Kjo dhe të ndihmon të, doktor. Aja është e shmendur. Më pane që po atëm këtë, por gruja ju aja është e shmendur. Asaj duhet ndo një trajtim psikiatrik. Ju jeni trajtimi psikiatrik i saj, doktor. Aja do të më vrasë. Ishtë nëse s'pranoni, atëher po. Po qka më pranu? Qka më pranu, nëse se kam bëgja? Ajo është e bindun. Se ju kujtohet se regjimi vjetër i policisë sekrete i ka pas përdorë dhe mjekë si konsulent gjatë torturave. Ajo është e bindun se ju jeni mjeku që edhe më s'faqin si me mohu. Si me mohu, me ndryshu zanin, me thanë se kjo nuk është zanim. Nëse është vetëm bazë zanin që pa akuzohem, nëse nuk ka kur gjë tjetër, kur gjë që... Ajo për ju një edhe lëkurën, edhe erën. Imaginatë një shpirtit smut. Qdo kur që e kalën atë prak mund të solit kështu. Për fatë këtë që ju e ka gjutë atë prak të tërë. Dhe gjëni, e s'ko parë. Unë jam njëri patësori. Gjdo kush mundet me e pa që nuk jam i afë për dhuna, dhe dhuna qëfar të lojmë në veritë. Unë vite vila në plarë, sotis, valet, ndëgjej muzikën time. Shubertin, apo? Shubertin, nuk kam arsye me autërknu. Ndëgjej edhe Vivaldin, edhe Mozartin. Më gjese që kisha një ide të krisën në mend të marrë CD në Shubertit me vete në plarë. Por edhe me Kristin është ideja me undan me ndihmu juve. E Skobar, unë jam në këtë hall, vetëm se jam ndalë me ndihmu një çmendëni që ishë ndalë para veturës ti të prishun. Ju takon juve me bliru. E di. Dur për mlavin, kam, shpimet. Doktor, du me qenë sinqert me ju. Është veç një mënyrë me u ashpëtu jetën. Nëse ja bëjmë qefin. Po, ja bëjmë qefin e bëjmë me mendu se na... Me basim nuk... Se ju jeni i gatshëm me bashkëpunu. Nuk di si muj me bashkëpunu të u pasë parasysh situatë. Bën janë i qefin, bënë një me besu se... Me bëjmë me besu se qka? Doktor, a ju më premtoj. Se më pranë ufshe, ajo kishë me qene pa i kimë. Nuk kam që ka pranë. S'kam që ka pranë. Po, të duhet me shpik një shka se vetë me mënyrë që të t'ju falisht. Nuk ka e që ka më falë mu. Nuk ka e që ka më falë mu. Në në nëse të mjep një propozime të turshme, është mirë me qenë atje, të vinda të krisun, të ndanë metodat e sajnë kriminale, para se të përfundej në shmeti. E juve të aprish karierën, thujeni këtë, apo nuk jeni në gjendje me bu pak regullë shtëpin të uaj. Thujeni! I të dashë shpit? Ja. Për shu se je pak i shqetsum? Sa mirë. Kërkush fuk mundet me thonë që nuk jam gjelban se e zoja, ambise ideale. Hej, do shta kjo farë ambise mundet me u aba dhe ka një kafe, a? Edhe pse s'ma me mendja që kjo doktori jonë këtu pin kafe. A, doktor? Doktor, me ty po flasë. A s'kam su nana që ku një kamë flasë? Hej, lene, nanën time ratë. Ju ndaloj me nëzonë goj nanën time. Fatkecisht më duhet me u pajtu me ju, doktor Miranda. Nana juj nuk ka kur farfaje se që ka bën ju. Ishtë nuk e kuptojnë me pse meshku i gjithmon insistojnë me i shajt nana ta. Pse dhoni gjithmon zog kurve. Pse kurve vlakur mas pari du të me shra babën i cili ju kam su... Paulina, ma bëni nërë! Ma bëni nërë! A në gjithë neve të bisedojmë këtu, a ma bëni nërë! Po, shpirë, këtë ndërë edhe shumë tjerë. Po ju laju me meshku i vetë, Andreç, një botën. Hej, zamë, nëse doktori ka nevoj me bashurën, veç fishkëla unë vi të nga. Ajo është të qmendur. E kur qmendur një të kam pushtet në dorë, doktor, atëherë duhet një oba qepin. Në rastin e soj, ju duhet me pranu se... Me pranu se qka? Qka mu me pranu nëse se kam ba gja? Ku di unë ndoshta pranimi i uj e shliron pe i lugatve, qka di unë, qka usilët në kryu njerëzve pasi ti kënë... Po po mduket, po e kuptoj, kjo lidhët me ato që e bisedu mbra më në ti. Popullit toni nevojitet me e thonë me fjallë, krejt ato qka ka ndorë. E ju? Qka unë? Qa do të bënë ju, mandej? Mandej? I besoni asaj, apo jo? Me ndojsh asaj një fajtor, a do të mundosha me mishe me shpirit një nëzjerë me i këtoa? E qysh për i fillimit po ma gatu një bashkë me te. Ajo po e lu në personajën negativ, ju pozitivin me pasë, mos kështu po më bëni me pranu. E masit kem pranu, do t'jeni ju, jo ajo. Do t'jeni ju, aje që do t'mi shpradni trut në këta ulin. Se kështu kish me bëjt qdo mashtu, qdo burri vështet. Gjente në gjak isha me e badhe unë. Se kur dikush të më kishë dhënu, grun, ko që të kisha mjak but? Fajnë! A më dhe se ullë gjemaj doktori Karik. Fajnë!
Ku po shkon? Ku po shkon? Po shkoj me marrë volje me ti zbrau trut në tokë, ha? Pse? Po mas pari po e t'i gjoj këshirë në tokë, ne më rëzoft kurve. Ku me ti këput, koqe ta fashist? Ha? Se kështu ba, mu kështu ba shdo mashkull i vërtet, ha? Shdo macho i vret njerëzit edhe i qimë të amat e një dhona për të vetja, po? Jo së unë, se unë jom një pederuci i vogël që pa e mbroj zogën e kurves që ja ka shkatruj jetën që pa ka dhonu grun e ja ka shkatruj jetën, ha? A së është kjo filozofia jonë, ha? Gerardo, dhe gjo. Pa, Gerardo, këtu, tash vesh sy për sy edhe më përdhëm këmë e posë për balë. Shaka, bana. A së është kjo filozofia jonë? Shaka, bana. Shaka, bana. Kërë me dhej pak ma mirë, të mishë dhjy durët me një copë murti, zhiti. Kërë është dikush tjetër që do të knaqet shumë ma tepër me dhimbjen me vdekjen tane. Po shkoj për thras ato me ti derë trush në tokën e vetë. Jam ljotë në e lujtë në dërmjetë si me disjush, vetë qero me to, vetë binde. Gerardo, po tutëm. Qëka do të thush? Tham se s'po dhe me bashkëpunu. Qëka me bashkëpunu? Si me bashkëpunu? Nuk di. Nuk di gja. Si kur disha unaj njeri, kisha me di qëtë gja, por nuk di gja. Duhet me më trivu, me më dihmu. Me më dihmu, me shpik, basta saj që të tregon ju. Tham kërkon me mashtru në grunë dame? Jo! Jo! Po kërkoj me ashtë pëtu jetën një të papajshmi. O, oh, Escobar, ju besoni se jam i papajshmi, apo jo? Ha? Po, është ashtë me rëndësi, qëka besoj unë? Po, si nuk është bërësi? Ju i një zaj, civilizimi nuk është ajo. Ju i një antari komisioni presidentit, jo ajo. Po, unë jam, nuk është ajo, ha? Nuk po, është ajo, ajo është fajt... Qëka do t'i thush? Do t'i thëmë se... ke nevoj me bosh urën. Doj pse, Gerardo? Duhet me e dit. Pse? Sa është drejt që të vërtetën për spari her me e një prej ti e jo prej te. Kjo kishë me qene pa durushme. E nëse të regoj unë atjer kishë me qene durushme, ha? Më e durushme se sa aj me ma thonë këte i pari. Të kom thonë, Gerardo, një qënë herë të kam të regua, s'kam jaftu? Pas njës njërë t'i shka para 10 vjetës e pas ta i... Soher? Shka soher? Soher e ke qia të kurgën. Paulin, ti a ma ke falë? A ma ke falë drejt që e martë? Edhe saherë dhe të klejemi, dhe të vdesem për taj tonë zaj të kalume. Adi njerët e mirë të përfundojmë këtë bisedë dhe mos klejemi kurma, kurma, kurma! Soherë, Gerardo. Vemër. Ha? Falë. Ti më kalëzon, mund ty. Soherë e këtë qia të kurva. Ajo s'ka qenë kurva. Ajo s'ka qenë ata e para, po? Ti e ke takuat kurve dhe ma përpara, apo? Fol, Gerardo. Fol, kalzon, sa her? Sa her e ke qia atë kurven? Dy her. Atë natë. Para asaj natë? Tri. Sa? Tri her! Ska pas qenë shumë e mira, Pauline. Pas ka pas pëlqyë fort, Pauline. Po sigurisht edhe ti ke pëlqyë asaj kurve se për ndryshe s'kish pas në ardhë. Paulin, ti po dhëmë më shkatru, a është kjo e që po e tonë? A e ke dosht? Ti po dhëmë më shkatru, ti po silësht me mu më bazisë se me atë tipin, a është kjo e që po e tonë? Thank you.
Gerard dhe shpip unë ty du. Ty. Du të gjallë më rena meje. Du në komision të e mbrojtë për tepën. Du nëjrin që rëtip. Du në shubetin të emë cilin dhe të mundë dhe me më ndizu prak. Shpip, unë du që na ta adaptojmë një fëmi, edhe unë kujdesen për ty një që shtje kujdes për mu mas asaj note. Edhe mës ma përmen ma të kurdë. Nëse në njerë ma përmen keme më shkatrua, është kjo ajo që pojtën? Shoj edhe këta funin. Emni jemi vajznis, është Paulina Salas. Tashma jam e martume me Gerardo Escobarin avokat, po në atë ko isha ende e pa martume. Me 6 pril, tu ec rrugës Shën Antonit, rreth orës 14:15 minuta. Mu mundo me qenë më sakt. Në ora 14:15 minuta, në kthesën Huerfanos, e një vani vetur që unale dhe edhe pisoj dollën tre tipa. Një ani pëtyjnë e ma futi revolje në shpinë dhe më tha. Zojush, e që i legojën të vram. A i mi tha këto fjallin vesh. Era i vinte hudër. Ma vonë që rëtë isha vetën se kisha ko me mëndu. Se s'ko më bërtit. O shtë ashtë me bërtit. Unë e di se në rast e tila du është me bërtit. Njerëzit do t'a dinë se kush është. Unë jam Paulina Salas, këta po më rëmbejnë. Se nuk bërtet në fillim, ma ndeje i mundun. E unë u gjujzova letë, thjeshtë pa kur farë kundërshtimi. Gjithë jetën kam qenë shumë e ndizhushme. Doktorin fillim nuk ishë mesin e tyne. Une kam taku doktor Mirandën 3 ditë ma vonë. Njerë me nëjësha që ajë do të më shpëtoj se a ishte shumë i këndshëm, shumë i shoqënushëm, edhe mas krejt torturave që tjertë mi banë. Mandej pa prit mas e ndizhova kvartetin e Shubertit. Ashte pa përshrushme, qka do me thonë me ndizhju këtë muzikë të mrekullushme. Nërsin, me trup dërmum, pa hangër kërgjo për 3 ditë. Prapë Borgosënit kanë të drejtë në një formë të përkujdesis shëndetësore. Ka dalë, ka të parku këtu, ku gjeta i angazhuëm në operacione ma delikate, ku me besoj dhe tyra me përsaktu se sa të randa mundën me i përbalu të Borgosënit torturat dhe shokun elektrik. Në fillimit për shavetës, kjo është një mundësi për me shpëtu jetnat njerëzve. Këtë dhe banë, shpesh e rotoshan, edhe pse kjesi shërëtetit, veç për me undimu personave të torturuam që të pëshojnë torturat ose të përgozinit dhe të tekshin.
Mandej pak nga pak, mirësia që ndija në fillim, nisi me u shëndru në eksitim. Më kaploj një loj brutaliteti. Këtë skisi me refuzu ma Bantenjani për t'yne. Stadë, stadë e shunin. Kjo është nofka ti se emë nëse kam su kur. Aty në u pëlqen kjo të oftarëm së ashtë stadi. Kretë këtë në kurve u pëlqen kjo. Se do mos kurvali shonë muzikëm, në gjitëm pas. Ajtë dhe të është pranit grave, para Paulina Salasit. Sa më kujtohet ka marrë pjesë në marrën në pyqet të mase 94 burgosënare. Përfshi edhe Paulina Salasit. Kjo është kreta ja që mundë më thanë. Ju lutëm kini mëshirë. Mëshirë. Shpresoj se këtë poem të shmanë se unë me të vërtet jam vendu bashkë tashkur. Atë dhe është drejt pajtimit të lirisë. Më lejo që ditët e mija të arshme të jetoj me këtë sekret të të meshëm. Nuk ka dhe një më të keqë se aj që ma e zanin të gjeqës. Shto janë se gjitha këtu i keni pranu pa presion për kujtë? Kjo nuk është të vërtet. A do një presion të vërtet, doktor? Gati. Jam shumë e lumtur që je njëri i principeve. Ka mendu se do të mduhet me të bindë mos me vratë ashtë që e din se është tajtur. Zdo t'i kisha është një lukë në një tip si kërë. Mirë do është me akthy veturën. Ty është me të lënë vetë me ta? As kisha me thanë që jam mjaftë e pjekun e rritun. Shpirit, mos harro këtheja dhe krikun. Këtheja dhe ti të cedeni shupjetit, e kjetë tonë. Nëse s'keni gjahë kundër, kisha më shkun vece. Besoj nuk keni asë një arsye më përcjell. Dita ka me qenë tepër e bukur. A din veshete qka po mungo në njërë që kjo ditë bëhet i përsosun? Që të mundë e me ndigju shubjetin prap, pa e ti që jetu e ndigju edhe te e për ma fliqë ditën. Po më duhet vdekja jote. Dhe. Burë ju i doni me besimin se ju ja dhatë fjallin që... Po, po. Ja dhash fjallin. Po kur ja dash fjallën e kisha ende një fjetë vogël dyshimi nëse ti e aj doktori. Tash e di që ti e aj. Doktor Miranda, ti nuk e meriton me jetu. Gjo, prej, ajo dëshmi është rreshme. E shpika, bashkë kemi shpiki. Dishka që shka, më tregoj që ka duhet me shkryt, dishka shpika vek. Pjesa kryesore është që ka e më tregoj, që ka dëgju prej jush? Po, po, pata ty gjanat shpikuna prej te e, vërtit. Po. Oh. Po, por, dyshka shpika vetë. Stadi. Qka? Dëshmin të ande disa herë përmendet Stadi. Ai duhet këtë qeni madhe muskuloza, po? I ka fshon të thojt. I ka fshon të ata thojt kërtit shumë. Stadi. Kur njerë s'kam të akurru, njeri si kjo që po përshkruni. E vërë në dhe borë i uaj. Pyte ku të këthejet. Pyte! S'kam nevoj me pyte, doktor. E kam ditë se kom e bakte. I t'il është ai. Ai mendon se është ma i menqëm se krejt jetë, mendon se gjithmonë duhet një ashtu jetën dikujt. Nuk ja za për t'ma dhe jo për këte bilje e du. E kemi rajt një tjetrin sepse duhemi. Ai m'ka rajt mu për t'mirën time, unë e kam rajt atë për t'mirën e ti. Po këtë farjoje e fitova unë. Ja dash emnin e gabum, emnin bad, me pa nëse ti po e përmirëson. Edhe ti e përmirësove. Ti ishe praj pa fajshëm, doktor Miranda, emnin e gabum bad, nuk ishe me zavensu me emnin e vërdit stad. Ma Martin, da
sa kam mendu se emri s'ta dësh më shumë. Ka ti unë, pyte ku t'kthehet! Pat aty edhe rena tjera, doktor. Qa rena? Rena, rena tjera, variacionet vogla. Cilat i kam shtu në rëfimin që ja kam dhënë Gerardos. Cilat jena, edhe ti i përmirsove shumicën prej tyne. Cilat? Kofat me me uj i zavensove me kofa me mut. Litarin e zavensove me tel. Qa tjetë do një nga unë? Keni marrë më tepër se që kam marrë kush në shpët shtetë. Qa do në? Vërtetën. Vërtetën, doktor Miranda. Oh. E që, dikush ju ka bot gjanat mërshme dikur, sa që po më i bani mu, e nese dikush... Paulin. A nuk është koha me dhamë punë gjithë sa që mëndinë? Jam i martuar, kam familjë, dy djemë, një vajzë, të lutëm, Paulinë. Vesh kur e kujtoj se kaloja me urë tana si kjo në mëngjes. Tu marrë me gjana që batica i kishë lanë mrapa natën. Tu i këshyra ato forma. Tu menu ma thu qka janë. Nëse deti kishë me i tërhek prap mrapa. Doktor Miranda. Roberto. Roberto, këshyrëm. Apo mnje? A mi ke qelë mendimet e tua të fleçta? A mi ke të regu sekretet e tua? A më ke dhunu? Po. Sa herë? 14 herë. A më ke lëshu muzikë? Po, kam lëshu muzikë. Fillim isha i mirë. Deja më nëzbutë. Kam qenë i fundit. I fundit me provu. Tjerë në zitë që të më thanë, a e doktor mësë refuzohë, mishë taze. Së më shasë më mëndu se të gëtë. Shtë pa të nisë. A të në duhe një mjekë. Im vla punon të polisi sekrete. A e pa thanë se u duhe dikush me i siguru se nuk do të vdes kërkush. A dhe kërkush se pka vdekë. Unë të kom la! Te për lyshe vetën, unë të lajshë atë pastryshe. Pas dritë në të dhona. Njerës, qështrim, kretë pa fuqishëm, lakurisht në të dhona. Dritë fort fluoreshente. Së më shumë e pa, shumë ka pas dritë. Zdesh shumë nga dalë. I leja pantolonat në mra, që ti dishe që ka bëjshë. Më përqende kur ti e dishe që ka bëjshë. Mu që me mëndu si duhet. Ka plun do mendime tërta. A thu sa mund me duru kjo është ka do të ndodh me vaginën e saja, do t'i thatë kur jep shok elektrik. Ju kisha ndorë, të ne kisha ndorë. Nuk ishë si më më thanë mos, për kundra si duhet më më thanë falim derit. U sa më pëlqente. Edhe më patar të keq kur përfundoj. Pa të ardhë shumë keqë. Shumë keqë.
Bravo! Это падает, да.